Një ditë më parë, Bashkia Durrës bëri me dije se ka përfunduar rindërtimi i banesave individuale të shkatruara nga tërmeti i 21 shtatori të një viti më parë. Por kurë familjari Zef Shelna thotë se shtëpia e tij, e cila u dëmtua nga lëkundja sismike e shtatorit 2019, nuk është riparuar ende. Më 21 shtator, banesa ka pësuar dëmtime të lehta në strukturë, çka ka bërë që kreu i familjes t'i drejtohet institucioneve përgjegjëse për të marrë një ndihmë, por duket se nuk është trajtuar me përparësi. Banesa është dëmtuar në datën e 20 shtatorit të si u ba ajo tërmeti e erdhe i një fushi malore, për ishë një shpindime, për disa shqinë e mjerë shpia tjera, ne për mësëzo edhe kjo u dëmtuar, pastaj dëmtimi tjetër mori edhe në nërësi ishte e tërmeti dytë, unë e bona gjitha në problem, ku po ta mundësi në për më zyrët, po më vërshisht se unë zeta asë një mështetit dhe asë i zyrë që është në durë sonde. Zef Shelna dhe bashkëshortja ti jetojnë në një ndër kodrat e Porto Romanos në zonat më periferike të qytetit. A i shprehet se nuk ka gjetur mbështetje as kund. Banesa, fillimisht është dëmtuar në shtator, ndërsa tërmeti 26 nëntorit 2019 rezultoi fatal, duke bërë që ata të detyrohen të largohen nga banesa dhe të jetojnë në një kasolle të ndërtuar aty pranë, ku kaluan edhe 3 muaj të dimrit. Kryetaria e komunës këtu në borrin tim ka ardhur 3 herë. Me gjithë ato dy sekretarët, e ka pa dëmin, kam shkuar gjithanë te kryetaria e komunës, kam shkuar në bashkisë, kam gjetë kërkuar mbështetje. Tu po rrezikon në shtëpi se s'po shumë lën familjen aty, jam detyruar me ble këto drosa me po këtë barjesa kam lej rrëth 3 mujë këtu. Edhe këtu asë së më kanë pagu drita, asë uj. Familjes i është dhënë dëmë shpërblimi për nivelin e dëmit DS1, që nuk është i mjaftueshëm për të mbuluar dëmet. Ndërko, që dimri po afronë sërisht, kreu i familjes deklaron se kasollën do të ruaj, pasi në këto kushte, do të duhet të kaloj stinë në ftohtë sërisht aty, për të mos rrezikuar jetën, pasi banesa aktuale duhet të shëmbët. Kjo është një banesë për të prishë. Rri me frikë, këmë në baratën me ne i gati, më u futë prapër barakë se ku të shkojë.